TMS-i ko ishte ndërorganizator të qetës partizane Qamëria, ushtarak i lartë me gradën e kundradmiralit, komandant i flotës detare shqiptare dhe i bazës detare Ndurrës. U ekzekutua në vitin 1961, në moshën 39 vjeçare, i akuzuar si agent dhe armik i partisë pushtetit popullor. Po kështu është pushkatuar edhe Taho Sejko, eshtrat e cilit nuk dihet ku janë. Tragedia e familjes Sejko vazhdoi pa fund. Sulo Sejko, vëllai i Temes, u ndoqi u persekutua nga sigurimi i shtetit dhe u gjendi vdekur në thellësinë e një pushi. Ndërkaq, djali i vogël i Temes Sejko, Sokoli, ish punëtor i kombinatit tekstileve në Berat, u pushkatua me akuzën për sabotim të pronës socialiste në moshën 23 vjeçare. E ëma shpresa një ditë teksa po i shpinte bukë të birit në burg, u përballë me policin e shërbimit, i cili i tha aty për aty: "Merre me vete çfarë ke sjell." Se Sokoli nuk është gjallë, hëngri gjysmën e lekut dhe i kun atë botë. Më vonë shpresa një grua fisnike nga Korça nuk i përballoi dot tragjedit dhe u hodh nga kati 4 i banesë saj, duke i dhënë fund jetës në mënyrë makabre. Raimondi, djali i madh i familjes Sejko, mundi të mbijetoj i vetëm pas 10 viteve burg që bëri për agitacione propagandë. Ja çfarë tregon Raimond Sejko, i mbijetuar i vetëm nga familje Temes Sejkos. Çfarë nuk bën për ta shfarosur strehën e Temes Sejkos? Desh i Zoti dhe nuk ushua. Mbijetova unë për amanetet e gjithëve. Me pengun e madh që nuk mësova çfarë në çastet e fundit dhe nuk di ende ku prehen eshtrat e tyre. Si do qoftë munda të ringrihem, krijova familjen, por në një farë mënyre ringrita edhe ata. Me emrin të Mesejko pagzova djali. Shpresa quajnë vajzën e madhe, vajza tjetër mban emrin e gjyshes, Didar. Bashkërisht jetojmë në Amerikë, flasë me ta për tragjedit e dikurshme duke ju treguar ngjarje nga historitë e babaj, nënës e Sokolit, në përmjet cilave duhet të transmitoj vlerat e jetës tyre, të prerë në mes nga dora mizore. Jam i lumtur që më dëgjoj me vëmendje dhe u pëlqen të vazhdoj në udhën e tyre. Pas pushkatimit babait, arrestimi Sokolit, vëllait vogël, ishte tragedi e dytë që goditi familjen e Temes Sejkos. Arrestimi Sokolit është pjesë e fushatës së arrestimeve masive në fillim të viteve 70, e cila nisi më njëherë pas festivalit 11 të këngës në RTSH dhe dënimit të grupeve armiqësore në ushtri. Në situatën e krijuar pas këtyre jarjeve të pasakonta, krerët e lartë të Partisë Punës ideuan aksionin për forcimin e luftës klasave dhe goditjen e elementëve antiparti, ku pjesa e Luanit u mbetej strukturave të Ministrisë së Brendshme, të cilët do të bënin finalizimin konkret. Reflektimi ishte i menjëhershëm. Degët e rrethëve filluan nga piketimi i kontingjenteve armiqësore. Në Berat fushata nisi me Sokoli, të cilin e arrestuan më 3 qershor 1973. Më kujtohet si tani ai çast, kur erdhën për t'i hedhur prangat, Sokoli po flinte, e rrëmbyen me forcë nga dysheku dhe i thanë se kishin urdhër për t'a arrestuar. Nuk kundërshtoi, por aty për aty, porositi maman që të kthente në bibliotekën e qytetit dy librat e fundit që kishte marrë. Me sa më mend, në krye të këtij operacioni ishte nën kryetari i Degës Punëve të Brendshme. Ai pasi urdhëroi policët për ta shoqëruar, i kujtoi Sokolit se shkonte në burg dhe jo me pushime, që mendonte për libra. "Ju bëni detyrën tuaj, po unë nuk kam bërë asgjë." Ishte përgjigje e tij para se delte me duart lidhur. Kaq ishte momenti i arrestimit. Ishte ditë e diel, diku pas mesditës. Por ne në fakt për arrestimin e tij, diçka kishim marrë vesh më parë. Lajmi nuk vinte drejt për drejt nga autoritetet, por nga njerëzit hije që përdoreshin prej tyre. Në këtë rast, këtë ja kishin besuar një gruaje fantazm. Ajo duke udhëtuar, djoja rastësisht me maman në autobusin e qytetit, i tha se Sokoli e kishte punën ke. Pse ishte hedhur aty për aty mamaja? Thonë se ka dashur t'i vërë zjarën kombinatit tekstileve dhe do t'a arrestoj. Plotsoj gruaje panjohur dhe sugjeroj si të vetë me rrugë shpëtimi arratisjen ja shtetit. Fillim ishte vlerësuam si provokim. Aso kohen brat iheshi me gjithë si familje deklasuar dhe lajme tila në një mënyra po në një tjetër dëgjonim shpesh. Pas lirimit nga ushtria, Sokoli ishte sistemuar në kombinat në tekstileve. Aty bënte një pun të rëndom, por gjithë se si nuk ndjehi fort ke.
pavarësisht mënyrës shpërthillëse me cilën e shikonin tjerët, sidomos pjesa e besuar e administratës. Pikrisht kjo sjellje brengoste hera herës edhe rebelohej. Në pranit mamasat na të mundua të tregohej qetë, por kur am të flem më spjegoj se ndjehej vërtet i kërcnuar. Sa e pyeta për çfarë, më tregoi gjëra gjatë historinë pas së cilës mendonte se i kishin ngritur kurthin. Ato ditë në një nga repartet e të zgjahut në kombinat, ishte djegur një sasi e vogël pambuku, që kishte nxirë vetëm dy dërrasa. Ngjarja në fillim kishte kaluar shpërfillshëm, por pas disa ditësh kishin thirrur ndek në punëve të brendshme njërën nga vajzat që ishte gjendur aty pranë. Ishte pikrisht e dashura e Sokolit, Dallëza Lundra, një vajzë ende e parritur. E dashura në këtë rast ishte pjesë e skenarit për dënimin e Sokolit. Pika kyçe duhet thënë nëpërmjet së cilës synohej prangosja e Sokolit. Ngjarja ka qenë mistershme, por e vërteta është se flakën e ndezi Thellëza. Në kohën e pushimit, ajo duke luajtur me shkrepsen e njërit prej punëtorëve që pinte duhan, ndezi një fije në mjediset e brendshme të repartit. I biri të Mesejkos në shenjë urrejtje ndaj regjimit ka përdorur dashurën për të hedhur në erë veprën e partisë, kombinatin e tekstileve Mao Zedong. Megjithatë, siç rezulton nga dokumenti i procesit hetimor, Sokoli ka pohuar se e urrej partinë dhe këtë pushtet të pashpirt. Më shumë se kaq, gjatë procesit Sokoli ka deklaruar se ka shpresuar tek një ndërhyrje amerikane në Shqipëri për t'i dhënë fund diktaturës dhe për të krijuar një shoqëri demokratike. Gjyqi u zhvillua dy ditë me radhë në janarin e vitit 74 në Pallatin e Kulturës të Kombinatit Tekstileve. Fjalët e fundit Sokolit para skuadrës së pushkatimit më 6 mars 1974, afrohuni edhe pak dhe qilloni. Ju referova publikimit të voal dhe konkretisht bashkëbisedimit të autorit Afrim Imaj me Raimondin, djalin e mbetur gjallë të Temesekos. Për kurreshtjen e lexuesve dhe zbardhjen e të vërtetave të panjohura, Afrim Imaj ka sjellë detaje tjera interesante për torturat shnjërzore ndaj kundër admiralit Temesejko, në një publikim të bërë nga panorama.pikat, janë vërtet impresionuese. Temesejko është larguar në fshetësi nga burgu i Tiranës drejt një baze sekrete në periferi të kryeqytetit. Në dëshmin e Kemal Birçës, kolonelit të ministrisë brendshme, që bënte fjalë për mënyrën e ruajtje speciale të Temesejkos në burgun e Tiranës, pas vendimit gjykatës për dënimin me vdekje, pushkatim dhe transportin e ti në masat të rrepta sigurie prej aty në i bazë të fshetë të sigurimit shtetit. Përshkruan me detaje çfarë ka përjetuar gjatë këtij operacioni, duke u ndalur me hollësi të llojet të torturave që janë ushtruar mbi trupin e Sejkos, me urdhër të Kadri Azbiut dhe zvendësve ti. Temen e quam në një shtëpi në Maminas, midis vreshtit, atje nuk banonte njeri. Kam qenë prezente edhe kur e kanë nxjerrë te Mesejkon jashtë nga shtëpia në obor. Pas shumë torturave i vunë një litar me lak në fyt dhe 4 veta, dy në një krah, dy në krahun tjetër e shtrënguan sa temi avdi. Mjallaki tha ta lëvizni një herë. Ne e kthyem në Linës, në disa kodra, qëndruam atje ku kishte qëndruar Mjallaj Ziqishti. Prezent ishte edhe në vzat Haznedar. E morëm kufomën unë me shok dhe quam të gropa që ishte bërë për para, se nga kush nuk e di, dhe ishte rreth 100 apo 200 metra largë gjades, në një vend të pjerët me shkurre. E hodhëm në grop dhe mbuluam me baltë. Të gjitha këto veprime janë bërë në rësirë. Kështu vepronin komunistët. Faleminderit.